Si një nga rrjedhat e ujvarës së mallit të folkut, por një lloj edhe në lartësinë e muzikës moderne, me një zëmë xhepsëse të papërsëritshëm në skenat e këngës shqiptare. Hysni Zela, I lindur në familjen ku bëroi muzika në Lushnje, në familjen e Hasan Zelës, të të mallës veç Zela. I zoti sa më utreti, I zoti sa të shkëputet nga fama saj dhe emri I tij të ishte titulli veprave, aftësisë dhe talentit të tij. Ditët e sotme, secili lexues mund ta njohë si këngëtarin I cili identifikohet më shumë me muzikën e lehtë dhe popullore folklorike, mjeshtri I malli I këngës popullore. Një nga ato këngëtarë që duart rrokiten sapo përmendet emri për të ngjitur në skenë. Ëma e tij rrëfente se edhe kur punonte këngën, e kishte në majtë buzës, e kishte të tijen. Mori shumë nga mbretëresha muzikës shqiptare Vaçja dhe më të rëndësishmen, ai mori teknikën teksa e ndiqte nëpër koncerte. Nuk humbi as pak kohë kur e ndjeu se mund të largohej nga hija dhe t'ia dilte vetë mban me emrin e tij, që mund të nxirrte zërin dhe t'i futej I këngës. U bë pjesë e konkursit të organizuar në Teatrin e Operës. Fitoi, duke njohur veten më ndryshe, tentoi të provonte diçka tjetër dhe u fut në konkursin e tretë organizuar nga ansambli shtetëror I këngëve dhe I vallëve popullore. Edhe këtu fitoi. Edhe ja doli të bëhej pjesë e trupës ansambli shtetëror të këngëve e të vallëve popullore. Fillimet e tij ishin sigurisht, por me kohën u kuptua zëri I tij veçantë. Falë dhuntis që I kishte dhuruar natyra, nisi të ishte një solist me unin e vet muzikor. Këngët e timit njohura kryesisht ishin ato si qelu të rëndafil hapu për zilok, që ngrita me natë, këngë për Ali Pashan, me gërshetin byt më mua, tanë, moje zeza tanë, e mjaft të tjera të cilat duart rukit ishin gjatë gjithë performancës. Në gjyrën e ansambli shtetëror të këngëve dhe të valëve popullore, Hysni interpretonte midis figurave dinjitose të këngës dhe ikonave të muzikës popullore. Kjo e fundit lërësonte po e shalat vetë. Hysni u ishte një këngëtari tonaliteteve të larta, fala ti zëri dhe fuqis, se ti arritit të dëpërtonte e tja dilte të fuqizohej. Mund të themi se e imbetet një interpretuesi timbrikës së këngës së mirë fillë popullore, duke shënë se nuk deli ashtë vijes melodike originale. Zëri ti ka karakteristika të dojës I vibrues. Përsa I përket shëndrimit të ti në skenë, lërësohet mjaft fakti që papërsisht ndryshimeve që pësoj Shqipëria, në aspektin politiko-ekonomik, A I e doli të mbjetonte me muzikën e ti dhe shëndroj pa u larguar, jo vetëm nga vendi, por edhe nga skena. Krahas vitit 2021, Hysni u oftua të ishte pjesë e fanfara Tirana, me përfshirje në këtë formacion të ri muzikor, krijoi një përvojë të re që dha dhe mundësinë të interpretonte në mjaft skena të Europës e të botës. Një nga albumet e fanfara Tirana, ku shpalosej folklori shqiptar dhe I Ballkanës, arriti në top 5 në rënditjen e World Music Chart, listën e muzikës botërore, në të cilin zëri pikanti Hysni Zelës kulmon vlerat e vërteta të krijimtarisë shpirtërore të popullit shqiptar. Hysni, pjesë e trupave artistike, ka dhënë shfaqje në skenat e mbi 35 shteteve, duke përfshirë këtu edhe Kanadën e Australinë, mbështetur në kontributin e madh në fushën e këngës popullore. Presidenti I Republikës I ka akorduar Hysni Zelës titullin mjeshtër I madh. Në kohën kur ishte I pranishëm në një festival muzikor në Koblenz të Gjermanisë, Një nga gazetat vendase Rhein Zeitung shkroi nën titullin Melankolia e polifonisë dhe Kabas së jugut nën vokalin drithërues të Hysni Zelës. Pak ditë më pas, në një tjetër shfaqje të dhënë në Stuttgart, po të Gjermanisë, gazeta vendase Stuttgart Zeitung ndër të tjera shkroi se e tërë shfaqja ishte një eksplozion gëzimi dhe hareja alternuar me melankolinë e polifonisë apo të Kabas së jugut në vokalin drithërues të ikonës folklorike shqiptare Hysni Zela. Dhe nisur nga ky sukses I arritur, Stuttgart Zeitung shkruante se ky interpretim të një me Shqipërinë për të cilën shumë njerëz nuk dinë shumë. Shqipëria është një vend fantastik për të udhëtuar, ka plazhe, male dhe banor shumë të këndshëm dhe miqësor. Një ambasador I kulturës në Evropë dhe më gjerë, dikush që frymëzohej nga publiku I tij ardhshës. Kënga është jeta ime, motivet e reja më emocionojnë, harrohem mbas një këngë të re dhe ndihem sërish I ri. Shprehet teksa flet për këngën, rëndësinë dhe rolin e saj. Lushnja mbar muzeqeja kanë shumë të drejtë të krenohen me motrën Hysni të Vashën e paharruar, sa kaq kanë po kaq të drejtë të mburen edhe me vëdhajin e Vashës Hysniun, mjeshtër I mall I këngës popullore. Me emrin e Hysni Zelës, vëdhaji të këngëtarës së papërsëritshme Vaçja Zela, lidhet një nga historitë më mbreslënëse të udhëtimit në kohë të këngës shqiptare, të cilës ai dhe dimensionet e shpirtit të tij kërkimtar dhe me një talent të pazakontë e ngriti atë në lartësime të reja. Artist virtuos me një talent duke të lindur, kënga e kënduar për ti nuk I ngjet me këngët e kënduara prej askujt nga kolegët e ti,
pasi ai zë I ngrohtë prej baritoni me jone ashlirike dhe impresionuese e bën të dallueshëm prej gjithkujt që ka dalë në rrugën e vështirë të artit muzikor. Hysni Zela është një ikonë e shpirtit muzikor jo vetëm në Shqipëri, por dhe në të gjithë treva shqipfolse. Në Evropë me gjërë, ku sava dhe sheshet e mbushura me adhurues të ti, kanë përcjell kredut e një këngëtari brillant. E veçanta e ti si artist është jo vetëm zëri veçant, a I timbër I magjishëm që duket sikur gurgullon bashkë me ujvarat e bjeshkëve, por edhe shpirti I ti vrullshëm poetik që ju përgjigjet këtyre joneve që dalin nga thellësitë e një zemre të dashuruar me vendin e ti, me bashkombasit, me së cilëve ndihe gjithmonë I rrethuar me dashuri, respekt e mirënjohje të pakufishme. Hysni Zela është vetë zëri I ngrohtë I tokës së ti, I fushave të muzeqes ku frushullojnë grunjat dhe lulkuqet, vetdia e një arti elitar që I shërben fisnikrimit të kombit, maturimit të ndërgjegjes shoqërore, emancipimit të njerëzit dhe fisnikrimit të ndjenjave më të bukura humane. Hysni Zela këndon kryesisht këngë të muzikës së lehtë, popullore, folklorike si dhe rrymë të tjera polifonike e operistike, ku në të gjitha llojet e zhanrave muzikore shkëlqen me atë zërin e tij karakteristik që duket sikur rrjedh nga lartësitë marramondse të ujvarave. Hysni Zela është një sekret I veçantë, unik dhe I pangatrueshëm në muzikën shqiptare. Në këngët e tij me bas folkun dhe variacionet modern rreth tij, përthyer në zërin e tij ashtëkthjellët dhe drithërues, gjallon jetë dhe historia shqiptare e kaluara, e sotmja dhe imazhet e ardhmërisë. Në dhjetor të vitit 1976, Liliana Kondekshi dhe Hysni Zela marrin pjesë në festivalin e 15 në RTSH me këngën Fshati I Ri, që atëherë në karrierën e Hysni Zelës kemi 10 këngë që nga folkloriket, burimoret e trevave të jugu shqiptar në në ritmet e përndezora të kabave, gjerë të vokacionet polifonike, moderne, postmoderne, si ato të datës 22 tetor 2013, kur Vagabondi publikon videoklipin Kosova e pavarur në bashkëpunim me Hysni Zelën. Këngët e tilla si bie fjala të albumit të mirënjohur me titull Në këngë shpirtin gjeta, si këngë për nënën, Qelo Trëndafil, Hapu Burzilok, Vajza e valëve, Ikin vitet, Me gërshetin mbyt me mua, Kënga e tokës, Un jam arbëreshët e tjera, janë pjesë e curisë këngëtarit të mirënjohur, një ecje sa e vështirë as edhe e bukur. Hysni Zela është një këngëtar me një potencë të jashtëzakonshme interpretative në vokalin e të cilit janë ngritur e lartësuar shumë zhanre këngësh dhe në secilin syresh ai ka dhënë maksimumin e tij. Kërkesat e tij në rrafshin muzikor janë estetikisht të pakontestueshme. Në kujtesën këngëtare të këngës shqiptare, të vetë të artit të madhelitar, zëri Hysni Zela do të mbetet gjithmonë një zë që kërkon dhe e dëshiron shijuesi I muzikës këngëtare. Emri Hysni Zela do të vazhdojë të na zgjojë sensacione estetike dhe të ruaj në analet e tij imazhin e një këngëtari zë magjik, të këngëtarit unik Hysni Zela, me emrin e cilit lidhet vetë muzika shqiptare, majat e saj ku vazhdon të qarkullojë zëri I tij bejt dhe plot vrudhe, jetë dhe historie.